Edi në prag të ndeshjes. Po mendoj filloi atmosfera që me deklarimin e listës. I ka vënë Jakuike, Jakuike të kombëtarës së Silvizin. Shikoj çik. Ja këtu e ke skemësarës kombëtarja Silu. 4-2-3-1. 4-2-3-1. Do lybroj apo jo? Besoj se do luj. Ka diskutime të mëdha, ka shumë alternativa për sun. Un tani si do luj? Si lun kombëtarja? Atëherë 4 mbrojtësat? Po. Që dohet me sistem. Dohet me sistemin. Po, mund të shkosh dhe emrat. Ku ka mendon që mund të luj? Ky sistemi këtu nuk ndryshon. Nuk ndryshon fare. Nuk ndryshon. Kjo pjesa këtu përsëri, ta dy. Po, aty do jetë Ramadani me atë. Ri pak profil, zhubë që ta kemi edhe kënd në kamerës. Ramadani me Aslanin. Dhe pjesa tjetër Asani këtu te kjo sezon këtu. Formacioni po, ka deklaruar formacionin. Po jo, dhe ne po diskutojmë se si mund ta shohë ka deklaruar. Po më tani se si. Atëherë unë mendoj që ndryshimi dohet. Po jo, më diu që gasmon tani ti tani. Po e kuptoj. O zotri, sepse unë djova që ku e ke problemin? Unë djova që na u tha që do mund të ketë ndonjë gjë ndryshim. Mund djova që na than do vin futbollist shumë gjatë, se kshu na duan këtë radhë. Po prapë zot përgjigjesur. Atëherë unë mendoj që këtu dohet broja. Dakor? Broja. Unë mendoj. Po pse e bëre si zemër aty më broja. Ska që broja, broja. Po jemi nuk, bëj kështu broja. Broja, broja. Broja. Edhe në qofë se nuk... I love broja. Edhe në qofë se nuk luan broja, do jetë prap një... Këtu? Po. Këtu Asani nuk ndryshon, mendoj. Asani? Nuk ndryshon. Këte majta së këtë do vesh. Majta së këtë do vesh. Këtu është pikë pytje madhe. Janë dy variante. Në qofë se skuadra do ketë tipare që t'i japim hapësirë pjesën e parë, ta studiojmë mirë, që ta kontrollojmë në zonën e mesit. Muçi apo Seferi? Ke kjo pjesë? Po ti ishe ti këtë fusja. Unë për momentin do fusja Uzunin. As Muçi në Seferi. Atëherë këtu janë tre lojtarë. Muçi, Uzuni, po. Edhe Seferi. Seferi. 3-1, ha? 3-1. Po tani si mas radhë. 3-1 pozicion. Domethënë të gjithë ka këtu vim vetëm për i vend në Pse do fusë Uzunin? Pse do fusë Uzunin te liga? Do fusë Uzunin sepse Uzuni çfarë bën? Pikpamja e Asa kjo m'pëlqen. Ky debat m'pëlqen. Pikpamja hapje zonës këtu luan shumë mirë pa top dhe në momentet e caktuar. Po do kemi punë me topin, a duhet bëjmë ne gol? Liri po ta çojtë në fund logjikën tani. Mbaroj ti. Okej. Momentet e caktuar, po në momentet e caktuara nëse do kemi vertikalizim këtu ke kjo zona këtu. Dhe ky e merr mbrojtjen kundërshtare. Po. Uzuni futet shumë mirë brenda dhe dalin në pikpamjen filozofike të lojës që luan me skuadrën e vet për të shënuar gol. Pjesa tjetër, në qoftë se ne do kemi rezultat që do lozim në gjysmën fushën ton, duhet Muçi e njeh shumë mirë pasin e fundit me brojen dhe Asani i cili futet nga brenda. Kurse treshja e mesit fushës që është kjo këtu, qoftë se do kemi to tre këndçat këtu afër njëri tjetrit, lozin shumë mirë me topin. Bajrami, Aslani, dhe po, Ramadani po, alternojnë shumë mirë. Kurse dy krahat... O, këtu, zot, këtu kur këtë fusje, se këtu tani, kemi... Po, kemi ime, e lasë për në fund. Po, jemi ta marrë e lasë për në fund. Po, ma masu se kjo është pikë pytje madhe. Atere, Gjimshiti është... Gjimshiti në të nëzirim do, të është kapiteni, ka shëritin aji. Ke kjo pjesa këtu, a i do shikoj gjëndin e stërvitjes. Po, kush pra, sepse këtu janë, edhe këtu, janë tre emra, është Ajeti, po, Ajeti, Veseli, Veseli dhe Miha. Edhe këtu, tu janë dy pikat kryesore. Tre emra për një vend, tre emra për një vend. Atëherë logjika thon që kush ka më shumë minuta me klubet nga këta tre? Ajeti ka. Balotazhi është midis Ajetit dhe Mihajt.